Kodi penal i Kosovës ka për raport dënime shumë tash pra për këto vepra penale, të cilat i emërtojnë si vepra penale kundër integritetit seksual. Mirë po, duke qënë se tre nga të dyshuarit janë të mitur, atëherë nuk mund të thuhet që rrezikojnë shumë vite burgim, pasi si pas kodit për të mitur të Kosovës, si pas... Nuk e dija, jam në linjë? Po. Si pas kodit për të mitur të Kosovës, dënimi më i rënd maksimal për veprën penale që mund të shqiptohet një të mituri është 10 vjet burgim. Kyra, ndërsa në rastet më normale është 5 vite burgim.